Zyrtarët amerikan besojnë se Ukraina ka rrjet agjentësh brenda Rusisë, që punojnë për të sabotuar objektivat ruse dhe ka filluar të sigurojë atyre dron për të kryer sulme. CNN raporton se këto agent pro-Ukrainas brenda Rusisë kryen një sulme dron që shënjestronte Kremlini dhe presidentin Vladimir Putin në fillim të majit duke sulmuar me dron ka brenda Rusisë. Kremlini akuzoi Ukrainën për një komplot për të vrarë presidentin rus Vladimir Putin në një sulme dron në rezidencën e tij në atën vonë. Ukraina u përgjigj duke thënë se nuk ishte asnjë lidhje me sulmet me dronë në Kremlin, por pavarësisht mohimeve të Kievit, inxhinierët konfirmojnë se dronët ukrainas kanë arritur deri në Moskë. Është e paqartë nëse sulmet të tjera me dronë të kryera ditët e fundit u nisën gjithashtu nga brenda Rusisë ose u kryen nga rrjet pro-Ukrainas. Ukraina besohet se i ka furnizuar këtë agent me dronë të prodhimit ukrainas. Zyrtarët nuk mund të thonë me siguri se si Ukraina arriti të merrte dronët pas linjave të armikut. Për ty nga burimet i thanë CNN se ajo ka krijuar një kontraband të mbrojtur mirë që mund të përdoren për dërgimin e dronëve ose pjesëve të dronëve në Rusi, ku ata pasaj mund të montohen. Kufri i Rus-Ukrainas është i gjerë dhe është shumë i vështirë për të kontrolluar duke e bërë atë të aksesueshëm për kontraband. Debatet dhe tensione brenda Partisë Demokratike u zhvendosën këtë të njëjtën në oborrin e parlamentit. Angeleta Libeja i foli pas mbledhjes së kryesisë, e cila hapi zgjedhjet për kreun e ri të Partisë Demokratike. E pyetur nëse do mbështet Lulzim Bashën, në Libeja refuzoi të përgjigjet. Kurse si nuk do duhet sfokusuar nga fakti kush do të jetë kryetari. Kryetari do të jetë ai që do votojë demokratët. Nga ana tjetër, kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi është përgjigjur Angeleta Libejaj. Pari dua që të mos deformohet ajo që un kam thënë. Ajo që un kam thënë është që të dhunosh verbalisht, të shantazhosh apo të fyesh deputet të kuvendit Shqipëris, antar të Partisë Demokratike, antar të kryesisë Partisë Demokratike, pse ata kanë një mendim ndryshe në mbledhjen e institucioneve të tyre, është një sjellje për grupimi paramilitar dhe jo sjellje në një parti perëndimore demokratike ku secili do duhet të ndjehet i lirë për të shprehur mendimin e tij, opinionin e tij bazuar në atë që ai beson. Ndërkaq Basha gjithashtu ka deklaruar se denoncon me forcë kërcënimet dhe ofendimet ndaj deputetëve dhe mediave në mbledhjen e kryesisë. E refuzoj dhe distancohem dhe dënoj me forcë çdo sjellje, në këtë rast fjalët, banalitetin dhe kërcënimet që janë shkëmbyer në një moment tensioni, pjesë të cilëve kanë qenë fatkeqësisht edhe kolegët e tu, anëtarë të medias. Në veçanti kur kemi të pranishëm përfaqësues të medias që bëjnë punën e tyre për cilën ne kemi ditur të qëndrojmë dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë me gjitha forcat kundër censurës, shtypjes, blerjes, presioneve. I ftuar në emisionin Jashtë Kontrollit me moderatorin Red Varaku, Gjergj Hani deklaroi ekskluzivisht se do të jetë kandidat për Partinë Demokratike, gare hapur së fundmi nga kryesia e PD-s që do të zhvillohet më 29 korrik. Për këtë arsye kam vendosur të kandidoj si kryetari i Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme që do të organizojë Partia Demokratike. Hani dha një sër arsyesh pse Partisë Demokratike i duhen zëra që do japin kontribut. Mendoj se gjithë secili prej atyre që ka për zemër fatet e Partisë Demokratike duhet bëj atë që ndjen të arsyeshme dhe të nevojshme për mirësimin e gjendjes sipas këndvështrimit të tij. Natyrisht që edhe unë do përpiqem të bëj atë që mendoj se arrit të bëj më mirë për atë sjell një zë ndryshe, diçka të pa thënë deri më sot në gjirin e Partisë Demokratike. Gjergjhani akuzoi edhe elitën drejtuese të politikës 32 vjeçare të Shqipërisë për të cilën tha se kanë penguar zhvillimin e shoqërisë sonë. Kjo klasë politike që ka qeverisur Shqipërinë në këto 32 vite të këtij tranzicionit pafund ka bërë ç'është mundur që kjo shoqëri të mos abdetohet, mos bëhet, mos ndjeki rrugën normale të evolucionit shoqëror, gjë e cila do të sillte edhe qartësimin e asaj mbi ç'duhet të jetë jeta, mbi si duhet të funksionojë politika, si duhet të funksionojë ekonomia dhe ç'është e mira për gjithë shoqërinë. Leku po fiton pozita gjithnjë e më të forta në kursin e këmbimit kundrejt valutave kryesore, përveç se është forcuar më shumë se kur, më parë kundrejt euros, moneda vendase po forcohet ndjeshëm edhe kundër dollarit amerikan. Sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, dollari amerikan u kumbye sot me 99.99 lek, duke rënë poshtë kufirit të 100 lekëve.
Për herë të parë në pothuajse 12 vjet, herë fundit që monedha amerikane pati rënë poshtë këtij kufiri, kishte qenë shtatori i vitit 2011, në rënje të ndjeshme parashitet e poundit britanik, që sot u mbyje me 124.32 lek, niveli më i ulët historik në kursin e këmbimit me lekun. Ekspertët shpjegojnë se kursi i dollarit amerikan dhe valutat e tjera në raport me lekun është lidhur ngushtë me kursin e euros, që ngelet pikë referimi për agjendat valutore në Shqipëri, sepse është monedha e huaj më e lehtë për të tregtuar në tregun e brendshëm. Fakti që euro vlen më pak se kur kundrejt lekut mund të shpjegojë edhe nënçmimin e fortë të dollarit dhe poundit ndaj monedhës sonë, e gërshetuar pjesërisht edhe me zhvillim të tregjeve valutore botërore, ku euro në muajt e fundit ka një tendencë mbiqmuesme, veçanërisht ndaj dollarit amerikan. Vjojnë operacionet policore antikanabis në të gjithë vendin, ku policia ka gjesuar 350 bim të kultivuara në një zonë të pjullzuar në fshatin Mackull të Matit. Nga kjo operacion është arrestuar një 33-vjeçar, autori dyshuar i kultivimit të këtyre bimve, i cili u kap duke punuar në njërën nga parcelat që kishte kultivuar bimet. I riu gjatë kontrollit tentoi të largohej, por falëndërhyrje së menjëhershme të shërbimeve të policisë, u bë mundur kapja dhe arrestimi i tij. Ndërkohë në një tjetër operacion antikanabis që u zhvillua përgjatë 2 ditëve në Shkodër, policia gjeti dhe zgjesoi 510 fidan dhe 2760 bim kanabis në fshatin Lotaj të njësisë administrative Shal. Po ashtu në territorin e fshatit Pepa, njësi administrative Shosh u zgjesuan 2300 bim të dyshuara narkotike, si dhe 510 fidan të mbjellë në kubik. Falpërdorimit të dronëve në fshatin Lotaj është konstatuar një shtetase që po kujdese për bimet e dyshuara narkotike. Nga verifikimet e kryera u bë i mundur identifikimi dhe shpallja në kërkime shtetase 65 vjeç. Gjatë 2 ditëve të zhvillimit të kësaj faze, u angazhuan 40 forca policore dhe u përdorën 3 dronë për kontrollin e territorit malor të disa fshatrave. Popullsia e Shqipërisë përveç që po rrudhet me shpejtësi nga viti në vit, po poston tranzicion, ku moshat e reja produktohen me shpejtësi, teksa po rritet armata e personave në moshë pensioni. Të dhënat e Instat tregojnë se me 1 janar 2023, popullsia mbi 60 vjeç ishte sa 1/4 e totalit të popullsisë. Personat plus 60 përbëni 23.5% të totalit të popullsisë, me një rritje 1% në krahasim me vitin 2022 dhe me rritje 8.8% nga viti 2011, kur u kryet censi i fundit për popullsinë. Në vitin 2001, ky grup mosh zinte vetëm 11% të totalit të popullsisë. Në fillim të këtij viti në të gjithë vendin ishin 649.610 persona, nga 429.061 që ishin në vitin 2011. Bumi lindjeve në vitet 1960 po sjell rritje të shpejtë të pensionistëve. Këtë dekadë teksa popullsia në mosh pune po tkurret me shpejtësi nga rënja e lindjeve dhe normat e larta të emigracionit. Me ritme të shpejta po rritet edhe personat mbi 80 vjeç, që konsiderohet popullsia shumë e plakur. Numri i tyre arriti në 90.543 më 1 janar 2023 dhe zon 3.3% të popullsisë totale. Struktura e popullsisë në favor të moshave të vjetra lajmëron probleme në të gjitha aspektet. Skema e pensionistëve do të vihet në vështirësi në kushtet kur numri i pensionistëve po rritet dhe kontribuesit do të rrudhen nga rënja e forcave të punës. Ka përfunduar sot afati që emisarët Miroslav Lajçak dhe Gabriel Escobari kanë dhënë qeverisë Kosovës që të përgjigjet në kërkesat e tyre për deskalimin e situatës në veri. Në lidhje me këtë, ish-ministri i punëve të jashtme Petris Elimi ka shkruar në Twitter duke thënë se fillimisht do bëhet raportimi tek eprorët nëse Kosova e pranon planin SBA-BE për deskalim. Më pas ata do të vendosin nëse dhe çfarë pasojash meritojnë këto veprime. Ndërkohë në një mbledhje me gazetarët, emisari Escobar ka deklaruar se Kurti ka vetëm 2 ditë kohë që të përgjigjet në kërkesat e shtruara nga SBA-ja dhe BE-ja. Escobar foli edhe në lidhje me këto kërkesa duke përmendur edhe një herë se duhet të zhvillohen zgjedhje të reja. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se nga 9 deri më 12 qershor do zhvilloj bisedime me serbët e Kosovës teksa tensionet në veri po vazhdojnë. Gjatë një adresimi në Beograd ai foli shkurtimisht për situatën duke falendëruar serbët në veri që sipas tij po luftojnë për të drejtat e tyre. Në Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok, komuna në veri të Kosovës, të banuara me shumicë serbe, situata e sigurisë është përkeqësuar qysh më 26 maj, kur kryetarët shqiptar të komunave kanë marrë zyrtarisht detyrën për kundër rezistencës së banorëve lokal. Emisari amerikan Gabriel Escobar dhe ai evropian Miroslav Lajçak nga hëna kanë zhvilluar vizita në Kosovë dhe Serbi në tentim për të gjetur një zgjidhje për shtensionimin e situatës në veri. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë paraqitur 3 kërkesa: qetësimi i situatës në veri, mbajtja e zgjidhjeve të reja në këto zona, si dhe kthimi në dialogun për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi.
Ramush Haradinaj ka thënë se Kosova po vuan gabimet e bëra nga kryeministri Albin Kurti dhe se zgjidhja e vetme është rrëzimi i qeverisë për çka shtoi se i kanë votat e deputetëve për të nisur mocionin. Gabimi i parë ishte se nuk u dakordua me propozimin amerikan për targat. Gabimi i dytë ishte insistimi apo nxitimi për të mbajtur zgjedhjen veri të Kosovës, duke mos e patur pjesëmarrjen e garantuar të gjithëve. I treti ishte gabim, sikurse e dim, kryetarët që kanë marrë aq pak vota nuk kualifikohen mirëfillji si kandidat të mirëfillt. Albin Kurti kur insistoi të vendoste ata me forcë policore në objektet e komunave. Të tre këto gabime u shfrytëzuan shumë mirë prej Serbisë, ka thënë Ramush Haradinaj. Ai u shpreh gjithashtu se ka pakënaqësi edhe brenda lëvizjes së vetëvendosjes, për çka beson se edhe disa deputet partisë në pushtet do i bashkoheshin mocionit për rrëzimin e qeverisë Kurti. Ish krye negociatorja dialogut Kosovë-Serbia Edita Tahiri ka thënë se kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti nuk ka nevojë të rrëzohet pasi bie vet. Përmes një postimi në Facebook Tahiri ka thënë se Kurti është në kërkim të daljes nga ky çorosokak që sipas tij e ka krijuar vet. Kjo nuk është hera parë që Tahiri ka reaguar ndaj kryeministrit Kurti. Sipas tij, kryeministri ka arritur të dëmtojë aleancën strategjike të Kosovës dhe Amerikës. Tahiri tha se kjo është hera parë që Kosova ka një lider anti-amerikan. Prej anti-amerikanizmit deri te donkishotizmi i atij, Albin Kurti arriti të dëmtojë aleancën strategjike mes Kosovës dhe Amerikës. Kosova u ndëshkua hapur nga Amerika, me masa ndëshkuese të cilat i tha publikisht ambasadori amerikan Hovenier, deklaroi Edita Tahiri. Kosova e Serbia kanë edhe një plan tjetër për të dalë nga situata që është krijuar në veri të vendit. Tani edhe kryetari i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, Bojar Osmani, ka bërë të ditur se ka dërguar një propozim për normalizim dhe deeskalim të situatës në veri të vendit. Ai ka thënë se ky propozim është drejtuar Prishtinës dhe Beogradit, të cilat duhet të komunikojnë dhe funksionalizojnë atë. Osmani ka thënë se plani me 9 hapa është plan nga Republika Maqedonisë së Veriut. Ai ka bërë të ditur se propozimi i tij është një përpjekje plotësuese me organizatat dhe organet tjera ndërkombëtare për të normalizuar situatën në veri dhe që palët të kthehen në dialog dhe të zbatojnë marrëveshjen e Ohrit. Qeverisë së Kosovës nuk i është vendosur afat për t'i kthyer përgjigje Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në lidhje me kërkesat e tyre për deskalimin e situatës në veri. Kjo është konfirmuar para gazetarëve në Beograd nga emisari amerikan Gabriel Escobar, i cili deklaroi se dëpremtën do t'i raportojë shtëpisë së bardh. Dhe aty do të merren disa vendime. Escobar konfirmoi se deri më tani nuk kanë marrë përgjigje nga qeveria Kurti në lidhje me planin për deskalimin e situatës. Ai gjithashtu Escobar u pyet edhe për pasojat që mund të shkaktojnë Kosovës, pavarësisht nga përgjigjja e saj, duke përsëritur se nëse i kthehet shpina propozimit evropian, i kthehet shpina Evropës. Ne nuk duan dhe nuk janë duke ndërmarr hapa unilitar. Si pasojë Kosova do të largohet nga lidhja me komunitetin transatlantik, deklaroi emisari amerikan. Dhuna po e kthen prapa Kosovën, kështu ka deklaruar sekretari përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg në një intervist për të përdiqmen Malazeze Pobjeda, duke i referuar zhvillimeve të fundit në verit Kosovës pas vendimit të qeveris në Prishtin për të instaluar kryetarët e sapo zgjedhur në vendet e tyre të punës, në asistencën e policisë Kosovës. Për shefin e NATO-s tashmë është e qartë se Dhuna përveç se po e kthen prapa Kosovën, po vënë pikpyetje dhe aspiratat e saj euroatlantike. Prandaj ai sugjeron që si Prishtina dhe Beogradi duhet të ndërmarrin hapa konkret për të depërshkallëzuar situatën, të përmbahen nga sjelljet e mëtejshme të papërgjegjshme dhe të angazhohen në dialog me mbështetjen e BE-s, e cila është e vetmja rrugë për paqe të qëndrueshme. Një grup senatorësh amerikan që përfshin dy forcat kryesore politike, Demokratë dhe Republikan, kanë shtuar një kërkesë për Kosovën dhe Serbinë të qetësohet situata në veri të Kosovës. Si ligjvënës amerikan për te linjave partiake, jemi gjithnjë me të shqetësuar nga situata e brisht e sigurisë në veri të Kosovës. Sot ne përsërisim se kanë mbështetje të gjerë dy partiake në Senatin e SBA-s për përpjekjet e Bashkimit Evropian, në koordinim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara për të ndërmjetësuar. Por që një rezolutë të jetë qëndrueshme sikur ministri Kurti ashtu edhe presidenti Vučić duhet t'i dëgjojnë me njëherë thirrjet ndërkombëtare për të deskaluar situatën, thuhet në deklaratën e përbashkët.